Si të fol, e po më kujtohet. Po më kujtohet rasti se po duhet me përmend Big Brother, s'po kom qarë. Më kujtohet rasti kur unë edhe Arta jena përlo. Jena pas kon pa. Edhe i kena ra pishman se e kena pa që Po, u kon- na s'munëm u përlo. Po, diçka, jo, it was just so stupid. Po, dhe edhe u konë qaty për qaty se mbrena në shpi, Po, dhe, kur sti aja s'qa me vlen bo në ashtu shpi. po. Ka që si fërkime të vogla, të ki edhe me motrën tonë në njëherë. Po, e vërtet. Ama e mirë u kohën që shina kthy, të një tjetra dhe tham, a dhe çka lidhje se ke pa lidhje. Po, a dhe u se dyja konë dhe dhe ditën pa që ke- lidhje, po pikresht. U konë pa lidhje dhe është mirë me ditë, po janë do njerëz që e qojnë tani qato, a pe din, mund është me thonë, vish ti për veti, u konë pa lidhje, dikush tjetër nuk thët heq, edhe tani Jo, na e kena ftohet pa aty qysh janë neske, janë neske Po, për një sane shumë hej. vogël, u bëke big Është e deal. pamundun, do me thonë. Se unë i kisha mujt edhe ti kishe mujt me zgat, me thonë, ajde se po përlona. Jo, e, Unë me Artën. Po më nej, qysh me thonë, sa një kryesor në jetën ta, më nej është mos mu përlo. E di qysh kur të më pështojnë do që si fërkime të vogla, normal që thom, jo, mërë është pa lidhje, se Po, dhe njeri mundet edhe me fol, edhe me zgjidh, edhe me dit, me pranu që jo pa lidhje, nëse këtë tjetër është se ti edhe që e pranon edhe vetë, Po, po, a vërtet. pe Është nuk qare. është me krejt që ashtu. E vërtet, po, se më konë dikush tjetër një me kishë thonë, nëse kish vazhdu, edhe ti kishë thonë pse me të lëshu në Po, ty. ajo mundet mu trash shumë lehtë, a pe din vish trashët, bëhet, Kalon tepër Po. personale. Pa lidhje, pa.